Personazhe dhe fermës VIP janë shpërndar në tre fronte. Konkurentët brenda në shtëpi, tre fakiret në pritje të një vendimi mbrëmje në sot me Prime dhe njëshja që mban Hajmalin. Tu e mos e ruaj veten te kamerat, Valeri. Te cila kamerë, s'u sem këtu hiç. Rozana Radi nuk ka humbur fare kohë për të matur pulsin e fermerve në një format interviste shtëruese si asnjëherë më parë. Si mendon ti kush do jetë në finale nëse ka katër emra? Un Albano, Flori dhe Renisi. Publiku që ndjek personazhet VIP në dy kanalet e dedikuara të platformës digjitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, ka marrë perceptimet e konkurrentëve për lojën, pa dorashka, por me emra konkret. Të falenderoj me shpirt Elsa Lila Firmato. Midis Baby G dhe Jessica Polos, njëra do të largohet nga gara, por mbetet për tu parë se si do të zhvillohet përballja mes tyre, sfidë apo televotim. Ti viktimizohesh edhe ke çaj pse ke bën një pasta. Ndërsa ende është e paqartë se sa do të zgjas dënimi i Agait për Albano Bogdon. Po do më vije gjithë jugu, do pushtoje gjithë oborin dhe do bërtasi një zëri. Mos dënoni per andorin! Nga ana tjetër, ferma është lënë sërish pa komandën e një kryefermeri dhe ndarja e punëve ka vijuar të jetë në krye të debateve. Ndërsa përpjekjet për të luftuar monotonin kanë nxitur shpirtin krijues. Greta Flor, faleminderit për këtë super prezantim. Pas podcasteve dhe batutave, edhe një emision gatimi nga kuzhina e fermës VIP. Një vajzë 22 vjeçë. Nga është? Nga jeni e bëdëm? Kavaja. Sonte në mbrëmje, duke nisur nga ora 21, jemi live në ekranin e Vision Plus me studion qendrore dhe arenën e Ferma VIP. Çfarë bukurie. Mos më fol ashtu se un kam shumë tur. Mos keni tur, pedash.